Natyra në art, rasti I Kipros ka qenë ekspozita e çelur në Muzeun Kombëtar të Artit Mesjetar në Korçë, nëpërmjet formave dhe trajtimeve të ndryshme si mozaikët, afresket, ikonat, kjo ekspozitë tregon vitalitetin e artit bizantin, duke pasqyruar edhe rrjedhën historike të Kipros prej periudhës romake të vonë, vitet e para të kristianizimit dhe periudhën e mesme bizantine. Kemi fatin që të prezentojmë në muzeun ton një studim mjaft interesant I cili na nje me kulturën e Kipros, natyrën e artit si është aplikuar dhe ndërkohë na nje dhe me të përbashkëtat që ne kemi në kulturë, në trashëgimi kulturore dhe na prezanton. Ekspozita u realizua në bashkëpunim me Shoqërinë e Studimeve Bizantine në Kipro, me mbështetjen e Qendrës Europiane të Monumenteve Bizantine dhe Post-Bizantine në Selanik dhe Ministrisë së Kulturës. Ekspozita është në kuadër të ditëve europiane të trashëgimisë kulturore, gjithashtu është prezantuar edhe një studim mbi aplikimin në artin figurativ të natyrës në epokën bizantine.